Në Muzeun e Fotografisë Marubi ka nisur një cikël bisedash të lidhura me ekspozitën kushtuar kësaj dinastie. Këtë muaj biseda ishte përqendruar tek figura e Geg Marubit, i cili la gjurmë në fotografinë shqiptare. Referuesi Leg Gjeloshi, përgjegjës i sektorit të konservimit dhe menaxhimit të koleksionit, u ndal te kjo figurë që formimin e ka marrë pranë vëllezërve Lumière në Paris 1924. Që përfaqëson një prej momenteve më të rafinuar të koleksionit të Marubëve. Më shumë se Pietro Akeli, ai mund të konsiderohet si fotografi që punoi në dy sisteme diametralisht të kundërt, nga ai kapitalist tek ai komunist, një tranzicion social-politik që lë një gjurmë të fortë mbi individin dhe dëshminë e paraqitjes së tij. Biseda titullohet Idilet e fumit edhe përpiqet hulumtojnë edhe të prekun imazhe nga arkiva, kryesisht e Geg Marubit, duke nga fillesat e tij në fotostudio para rrugtimit në shkollën e famshme të vëllezërve Lumière në Paris, ku ai merr leksione mi fotografinë dhe në rikthimin e tij deri në momentin kur instaurohet edhe regjimi komunist, ku fotografia e tij dhe estetika qasja fillon të psojë ndryshime e transformime radikale dhe dramatike, duke pas parasysh nevojën e vazhdueshme të autorit për të inskenuar personazhet, për të luajtur me dritën dhe për të dhënë disa për imazheve më sofistikume që në fakt kemi në arkivën tonë. Edhe personazhet e Gegës, fillimisht të përshkruar nga një dritë e tërthort kinematografike, i gjejmë në periudhën e fundit gjithnjë më të standardizuar nga vorbulla komplekse e kolektivizimit. Kjo periudhë për fotografinë e Marubëve shënon daljen përfundimtare prej atij dimensioni idilik që e kishte karakterizuar në fillesë.